Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Blero Muharremi është një emër mjaft I njohur për fansat shqiptar, por jo vetëm. Ai mbahet mend për baladat e tij muzikore, të cilat rrëmbejnë zemrat e publikut. Por së fundmi duket se këngëtari Blero duket se po kalon një periudhë të vështirë në jetën e tij personale. Ndarja me partnerin e tij po indikon ndjeshëm në humorin dhe shëndet, dhe kjo është e dukshme në reagimet e tij të fundit publike. Pa kohë më parë Blero kishte shpërndar një reagim emocional në lidhje me ndarjen, duke treguar se po kalonte një kohë të vështirë, deri në atë pikë sa nuk mund të konsumonte as bukë. Këto shqetësime duket se vazhdojnë pasi mbrëmjen e kaluar dhe pse ndodhte në një destinacion të bukur. Ai ka ndarë një foto nga një pishinë jashtme me titullin e këngës së tij, Neon Dam. Për më tepër ai ka postuar një pjesë të këngës Impossible, ku përmenden vargje që pasqyrojnë ndjenjat e tij të thella. Tregoi të gjithëve që isha I lumtur, por tani zemra ime është e thyer. Plagët e mia janë të hapura, shkroi Blero. Nga ana tjetër, I rikujtojmë se Blero Muharremi ishte në një lidhje dashurie me afromadikën, lidhje e cila përfundoi pas 2 vitesh.